E do Rushe! Ua, Rushe! E do Rushe, Rushe, ku jeti? Rushe, Rushe, ku... Qyqa dale se plasi zyri keq, u pengova. Të marrë çik motra trajsten, se e diti zanati ka i trajste me veta. Bjere këtu, Rushe, a, të bafsha. Ku jeve, Rushe, a të vdesu ty, të vdesu për të. Marrë që nga ditë e mia, inshallah. Ti marrësh se do na fusësh në BE, do na bësh me pasaport, zemra. Do më shtoje tregu punës mua. T'ja shono një ministrit të jashtëm, andej. Qa ti shohësh? Filxhanin, se për atë erdho. Ha, shejtan, shejtan. Zemra, se kështu e ka zanatin, ava, të vdesu për ju fjerak të mi. Rushe. Ska, ta pash filxhanin motra jote herën e parë? Ti gjeta të gjitha? Me porte, me aeroporte, me hekurudha. Vetëm Shelli na u vonua. Po se është faj i Lushit me zemra. Është faj brimës që është e thellë, sa ta nxjerrja i Shelli që atje naftën. Tashi... A, si ka dal, si ka dal, vdeksha unë o zot. Mashallah, mashallah. E, zemra se unë e di, ti më ndërpret mua, po mos më ndërpri shumë se unë kam lidhje me ata lartë edhe më zë koka pasaj. Ti them unë që kam për të thënë? A? A filloj me fjerje njerë se e kemi pikë të dobët. Zemra ime, filxhani thot, që fjerit, Antalja Beleku Kimerit i marri të keqen, se do bëhet, thot, nga Semani, shiko lume i deri këtu në Vjos, ka për të bërë me resorte, me hotele, edhe do plasi një treg pune, o që të thot motra jote, do hapen kateringje, kështu shërbime që do çojnë dhe turistët që do vinë, po do hapen nga këta që lajnë xhamat, larte e poshte, poshte e larte. Qa të të them një industri e madhe zhvillimi, zemra. Tashi, më del dhe një KP mua këtu. KP është komuna Parisit, se atje e ndërtua fjerakët, edhe do kthehet, të gjithë do kthehet, në Fier të investoj, të punojnë, se do zhvillohet turizmi. S'më gënjen filxhani mua zemra, ja. Shiko, urdhë, ja ku e ke dhe këtu rrugën e aeroportit, ma ndan filxhani në mes rrugën e aeroportit, mua. Po kemi dhe një rrugë tjetër, me zemra. Është një rrugë blu. Kam përshtypjen që kjo do jetë rruga BDV, do e mbuloj komplet me Adriatik, me jon buzë detit të tërve. Mashallah, mashallah. Tashi ta le që këta unë edhe t'i jap motrat porosin ty. Nuskën e fitores! Ta dhash herën e parë, edhe tani me këtë do fitosh. Kam shkrirë plumb gjithë natën, motra. E di si, mo më shiko se jam lyer, po më kanë zënë rrakë të zi sytë, vere këtu, edhe nesër kur të vesh Tiranë, ti e di si i ke punët, të veç e ta hedhsh atje te Lana. Që ta marri lumi rrjedhshëm. Ajo angsha zemra të nuve. Po kam dhe për shpirtin unë, Belinda. Ta ka bërë motra edhe ti te Gjanica këtu. Se na e keni bërë më mirë se Lana, me thënë drejtën. U dushu. Tashi, ta shtypi për mandatet se e diti aty më qanë mua zemra. Ha? O 7, o 77, o 78 më dalin mua. Po, 78-a, ha? Filmohet keq që ta kemi si provë, si fakt. 78 u themi ke të mara të vdek me zemra ime. Dhe e fundit, e fundit, Filxhani më thot, ja, Kur të qaj të zytë e pallit e do. Mandati i fundit të shoh atje në Bruksel të ngresh flamurin.